unë një njerëz, disa për e tëre kanë kalun nga jetë e kësa i bota Allahim Shërov, disa hoxalar të vjetër, po. Dhe një edhe të këtilë sot, që Kurani zën një vend jashtë zakonisht të rëndësishëm në jetën e tyre. Po i përmendi shumë shpejt, po. Shumë shpejt dhe kalim si tre shembuj, se kjo nuk o tema e, vëtëm po du me përmend si një fakt, se si njerëzit nuk mund të paramendojnë jetën e tyre që ata me jetu larg nga Kurani. Po. Një hoxh i nderuar, Allahu më shëroft, tre hoxhallar, të tret janë që kanë ndruar jetë, kanë qenë prej veteranëve të hoxhallarëve. Dy kanë qenë prej qytetit tim, ndërsa njëri ka qenë prej një qyteti tjetër. Njëri ka shku gjatë tërë vitit 365 ditë, një orë para se me thirë e zani i sabaut në xhamin, aty që ka qenë pranë, sa ka qenë imam në xhamin, pastaj edhe në xhamin e lagjës së tij. Dhe deri sa ka ardhë koha e zanit, një orë ai ka lexuar Kur'an. 365 ditë, pa marrë parasysh a ka qenë stina e verës, e vjeshtes, e dimrit, domethënë ai ka qenë, kjo ka qenë domethënë ai lidhja e tij me Kur'anin. Oja tjetër, çdo të katërtën ditë, eventualisht të pestën ditë maksimum, e ka lexuar Kur'anin, çdo 5 ditë. Vazhdimsi deri sa ja ka dorëzuar shpirtin Allahut. Ai hoja tjetër i treti e ka lexuar Kur'anin çdo 2 ditë. Çdo 2 ditë, domethënë çdo ditë i ka lexuar nga 15 gjuza. Dhe kjo domethënë kjo nuk ka qenë vetëm në kohën e Ramazanit. 365 ditë ka qenë ky orari këtu në tre burra vetëm ai. 365. A keni takuar ju hoç personalisht? Njërin prej tyre kam pas rastin edhe fatin me pas babgjysh. Babgjysh jam, Hafiz Ali. Tjetrin kam pas, ka qenë hoqë dhe më i madhë, kam pas nderin me pas mësus edhe hoqë, Haji Muhammed Efendi Gashi, i cili gjdo dit i ka ledzu ka 15 gjuza. Ka ndodh 3 dit dhe gjuza, mirë po, dita e 4, a i ka njës një hatme 3. Po, dhe ka qenë, dhe ka adhe i hoqëja i parë që e përmenda, për Mitrovicës, mas i veç po insistoni po. Me dit, është Mulla Bajrami, Mulla Bajram Efendi Avdiu, babaj i hoqës të ndëruar, e krem Avdiut, i cili gjatë tërë vitit ka shku në xhamin e Haxhi Veselit, këto e din të gjithë xhamati, i cili një orë para se të thret ezani gjatë gjithë vitit 365 ditë e ka lexuar Kur'anin, ka lexuar Kur'an një orë para se të vijë koha e me thirr ezani. E ka thirr ezanin, do thonë, kjo ka qenë ajo lidhja e fuqishme dhe sigurisht edhe shumë hoxhallar të tjerë që un nuk kam informat, po mendoj shumë sigurisht se të tillë kanë qenë të gjithë ata.